Kritikat e ashpra janë adresuar ndaj kryeministrit Edi Rama nga koordinatori për politikën e jashtme dhe zgjerimin në Parlamentin Evropian, Michael Gahler. Shpesher, Rama ka akuzuar BE-n se për problematikat të vetat të brendshme, nuk ka hapur negociatat për ndarësimin e vendit. Por një gjë e tillë është hedhur poshtë prej Gahler, që ka renditur të gjitha kushtet e BE-s që nuk janë plotësuar nga qeveria shqiptare. Kur bëhet fjalë për kushtet që Shqipëria duhet të përmbush përpara fillimit të negociatave të pranimit, miqtë e një Shqipërie Europiane nuk duhet të irritohen shumë, edhe për kohë të gjatë nga ata që kanë për detyrë të përmbushin, domethënë nga qeveria. Ktu ai përmend ligjin e papërmirësuar për median, mungesa e hetimeve për manipulimin e votave dhe ndjekjes penale për zyrtarët, mungesa e një vendimi për kushtueshmërinë e zgjedhjeve lokale të 2019-s, dhe ngritjen e ngadalë të institucioneve të reja të drejtësisë. Qeveria në Tiranë nuk duhet të provokojë miqtë e Shqipërisë Europiane, qoftë duke mohuar këto kushte, apo duke përgojuar BE-n për ndihmën e saj, ose duke bërë marrëveshje me palët të treta në shkelje të ligjit Europian. Këto problematika, thot koordinatori për politikën e jashtme dhe zgjerimin në Parlamentin Europian, do të vijojë që të ngrejë edhe në institucionet të tjera europiane, me synimin që vendi të ecë më shpejt drejt antarësimit.